Popuzón. Tani, le të të gjojmë malet. Jemi dënuar, gojuar, jetojmë në kohë lakmitare, jetojmë në kohë të sëmurë, në kohë që do të na bëjnë më të fortë lidhur se kur. I e biri këtyre maleve që prekin qijet, i këtyre pjeshkve, i kodrave, fushave, lumenjve, liqeneve dhe deteve, ku brënda tyre ka histori. Qielli dhe toka të përshpërisin lehtë në vesh, që të kthehesh në rrugën e dur. Ti ke ndërtuar kalat të mëdha e qytetet të ndritura, ke lënë gjumë që nuk do të harrohen kur. Si në të gjithë botën, edhe te ty ka rënë kjo pandemi. Ma mbylli në shtëpi. Ne doja dalim, do mbjellim, do korrim, do qelim përsëri, do kërcejmë, këndojmë, do të festojmë, do të presësh miq nga gjithë bota, për të parë vendin më të bukur në botë. Ty, Shqipëri, toka popushon. Tani, le të dëgjojmë malet.